Peygamberi aleyhisselam ishte me shokët e tij. Meclis, duke i trajtu atyre tema të mirëfillta, temat nivelit lartë besimit islam. Dhe ndërto ishte Omer ibn al-Khattabi që e transmeton. Edhe ule. Vetëm thot na u shfaq një njeri në çast. Pa e parë duke arë nga larkë. Edhe erdhi thot dhe nuk i foli askujt. Tani imagjino, rrethi ishte kshu dhe ai hyri midis rrethit. Dhe u afru, i kaloi të gjithë dhe u afru njët me pejgamberin alejselam sa thot këmbët e tij, gjunjtë e tij u bashkun me gjunjtë e pejgamberit. Afër fare, ball për ball dhe afër. Tha ja Muhammed. Omeri që e transmeton thot gjëja parë që mbori çudi ishte se u shfaq papritmas. Dhe nuk ishte banor i vendit ton dhe nuk shikoje ke ai gjurmët e udhëtimit, sepse do udhtoje në përshkretir, do u pluroshe dhe duken gjurmët e lodhjes edhe të pluroshjes kur udhëton. Thot ky njeri u shfaq papritmas dhe nuk kishte as i shenjë që kishte udhëtu. Në kjo thot na çuditi, çudi më shumë se sa kjo ishte që nuk i foli askujt, hyri në rjesht në këtë ulje dhe hyri e hapi vendin dhe ul me pejgamberin alayhis salam dhe me askën tjetër nuk fliste dhe ju drejtu, tha ja Muhammed akhbirni anil islam. Tha më informo ç'është Islami. Kur tha kështu, njerëzit mendojnë që ka me pyet për Islam. Edhe sfoli njëri se ti shpjegoi pejgamberi këtij personi Islamin. Edhe i shpjegon pejgamberi lesa pesë shtyllat e Islamit. Shahadetin pejgamberi pejgamber, namazi, zekati, agjërimi, haxh. Edhe ato që ishin, Omeri ndërto që e transmeton, thot, po në digjonim ne. Dhe kur pejgamberi i ka shpjegu 5 shyllat islamit si që kështë shpjegu shokve të vetë, ato me mendin e vetë thanë që ky njëri që erdi po mëson. Kërsa a i që pyti janë islam për islamin, a i kur pejgamberi ja përmendi 5 shyllat islamit, a i s'kishtë arë me mësuar. A i tha, sadakte, tha të vërtetën ke thënë, a i kështë arë me vërtetu dhe me dhonë a i leksion. Ishte shumë e çuditshme se këto mendojnë që ja shpjegoi pesë shyllat e Islamit dhe ai do thoshte shumë bukur. Kurse ai tha sadakte, tha shumë mirë e ke thonë Muhamedit. La ilahe illallah. A ky person a pyeti apo ishte profesor që jepte edhe përgjigje dhe filloi të përzihej situata. Tha ja Muhammed, akhbirni anil iman. Më informo mua për besimin. Dhe pejgamberi Muhamedi alayhis salam i përmend 6 kushtet e besimit. A Zoti, engjëjt, librat, pejgamberët, dita e gjykimit dhe kaderi. 6 kushtet e imanit, 5 shtyllat e islamit, 6 kushtet e imanit, sa than ato që ishin shokët e pejgamberit, që i mësoi ky njeri dhe 6 kushtet e imanit. Kurse ky person me autoritet të jashtëzakonshëm që ishte ulë me xhlis dhe shumë afër pejgamberit, i tha kur ja përmendi 6 kushtet e imanit, tha sadakte, tha shumë mirë e ke thënë. Vërtetën ke thënë. La ilahe illallah. Kush ishte kjo që mund t'i thosh dhe pejgamberi të vërdetën ke dhonë, ku pejgamberi Muhammed a.s. e mëson të vetë Zotë Gjësis, ky person pyste dhe vërdetote. U kryo situatë interesante dhe ky bënd të dhe pytje shumë precize, tha, ma huel ihsan, akhbirni anil ihsan, tha, qëse 5 syllat pra qënë kanë themeli islamit, 6 kushtet e besimit, themeli kuptimit dhe shpirtërori islamit, akhbirni anil ihsan, tham shpjegom mua që është kulmi i besimit në Zot. Pyetje nivelit shumë të lartë, që ka nevoj për përgjigjet nivelit lartë. Me na pyet neve sot që është besimit, dum një orë me e shpjegu dhe në fund smervesh e i qimi duke fola si gjë. Se është shumë e vështirë. Po këtu po fliste Muhammed Mustafaja dhe ky që ishte përball ishte nivelit lartë shumë. I bon të pyetjet ekstrakt dhe koncis, do të nivel edhe në përgjigje, s'mund të përgjigje gjatë pa kuptu. Ose gjatë me shpjegu një çështje, kishte nevojë për nivel të lartë, siç është Islami i nivelit të lartë shumë, fatkeqësisht muslimanët kanë ngel shumë të vegjël. Nuk e di për çfarë arsye, ka nevojë për studim të holl shumë. Tha akhbirni anil ihsan, tha më shpjego kulminacionin e besimit ke sundjusi suprem i këtij universi. Shikoje, se ka lidhje me ajetin. Tha, shive çfarë përgjigjesh që si jep dot njeriu pa e mësuar i madhi Zot. Tha, en ta'bud Allah e ken në këtë rah, fejn lem të kun të rahu, fejn në hujerak. Tha, a do në dishpra për nivelin më të lartë besimit, ajkën e besimit,
që mos ta ndash nga zemra Zotin e gjithësisë asnjë sekond. Pra për këtë po pyetet, po, tha ta adhurosh Zotin, ta besosh Zotin, sikur e ke parë me sytë tuaj. Pra të jetosh me besimin sikur ti pa e shef Zotin e gjithësisë, Allahun Xhelle Xhelalu, krijuesin e madh të universit. En ta abud Allah, ta adhurosh Zotin, futesh namaz, jeto e fal namazin sikur e ke pa Zotin. Kja arë sot për gjuma me indjenjë fuqishme shpirtërore sikur e ke pa të madhin Zot. Shikon krijimet madhështore, diellin, anën, detet, oqeanet, malet, kodrat, bimët, pemët, ushqimet, pijet, çdo gjë, njerëzit, ne njëri tjetrin, të folurin, dëgjimin, mendimin, zemrën, gjakun që qarkullon, duart, këmbët, mrekullitë, pafundme që ka dhënë Zoti gjithësisë, ti vërteton këto të sikur e ke pa të madhin Zot. Edhe ai e shikon të kështu, ty që kështë pyt. Në qofë se tha nuk e arrin dot këte kapacitet lartë besimit, pra të abud Allah e kënë në këtë ra, të adhurësh Zotin sikur e ke parë, ose sikur po e shef, fejn lem të kun të rahu, fejn në hujerak. Për këte ka folë Kurani, thamë qofë se ti nuk adhurën Zotin sikur po e shef, mos haro kur atëhere grada posh kësaj, Zotit shef të gjithmonë. E për ta mbyllë të se është e bukur, e pyetë pastaj për, se mos zgjatem për kiametin, se du t'jap nivelin e lartë të dialogut. I thot pastaj, mbasi i shpjegoj kulminacionin e besimit, tha, me ta e sa, tha, kur bëhet kiameti? Kur do shkatrohet kjo botë? Kur mbyllet perdet e kësaj bote për t'u hap perdet e ditës gjykimit? Shive, nivel mbas niveli shpjegim, mbas shpjegimi, koncizitet, mbas konciziteti, bukuri, s'ka bukuri mbas kësaj në të folur. Tha me ta asa, kur tha bëhet kiameti, qikoj e përgjigjen, ma mes ullun anhu ale mu min esaj, tha i që po pyetet nuk din më shumë sa i që pyeti, la ilaha illallah. Shu është përgjigje pejgamberi, qikoj e qa përgjigje që mund të bëj vetëm i pejgamberi, s'ka dytë. Tha kur do të qasti sekondi që do bëhet kiameti, Allahu ka shpjegun Kur'an se din asnjë, po përgjigje është fenomenale, tha kur është kiameti? Tha ai që po pyetet, ma mes ullun anhu, ai që po pyetet, nuk din më shumë sa i që e pyet. Pra edhe ti që po më pyet, dhe që po më vërteton që normal që e ke nivel shumë i lartë, ti po më pyet mua, po vetë je nivel i lartë, se unë të kuptoj nga pyetjet dhe vërtetimi, por ai që po pyetet në këtë rast jam unë, nuk din për këtë çështje më shumë se sa i që po pyet. Dhe në fakt këto dy që po bisedonin, janë dy krijesat më të larta. Pejgamberi Muhamedi alayhis salam, krijesa më e lartë që adhuroi Zotin, dhe pejgamberi më i madh si përfaqen e tokës, dhe ai përballë që kishte ardhur ishte Xhebrail Emini. As Xhebrail Emini, kryengjëlli, as Muhamedi alayhis salam se din çastin kur do bëhet kiameti. E ka fshehë madhi Zot e din vetëm ai. Deri këtu, mbasi u ngret, iku ky person. Pejgamberi mbeti mendushëm. Kur iku ky person pak eci, tha pejgamberi, "Ma thirrni prap." Thireni pa, sa e kërkun se gjetën ma? Tha, ju dërgu me Zotit u zhduk. Tha, a i dini kush ishte? Tha, ju dërgu me Zotit nuk e kuptum kush ishte. Ka në Gjibril, Gjael, ju eri me kum dine kum. Tha, Gjebraili ishte, erdi tja u mëso juve fentuj. Pra të bisedoj me mu që ju të mësoni më shumë nga feja. Shikoje qa spektakli. Thojnë djetarët, mësoni nga kjo etikën e të foluj. Mësoni nga kjo nivelin e madh që ka Islami. Mësoni nga kjo që si erdhi Xhebraili. Xhebraili nuk erdhi i pluros, nuk erdhi i pambajt. Erdhi, thot Omer ibn al-Khattabi, flokët e zeza, fytyrën e bardhë, rrobën e ekurosur dhe të bardhë dhe të pastër, për të tregu që kështu do të më qenë një musliman dhe i muslimane.